Tirana sot është pothuajse e zbrazur. Njerëzit duket se janë dyndur drejt Bregdetit, ndërsa ata pak që nuk kanë pasur mundësi të zhvendosur për të shmangur të nxehtit afrikan, kanë vendosur të rrinë në hijet, shatërvanet apo parqet e qytetit. Përse ndodheni në kryeqytet sot? Duhet të bëj xhiro për qefin ton. Si ditë deri ditë pushim. Po pse nuk jeni shkuar drejt Bregdetit sot? Po kishte çik trafik edhe ashtu, shkoj ditë javë e që kaloj më bukur. Ma qet. Shumë vapa, po sa kemë më ka. Vili sa ula pak se do të më shku të puna, se sëmë kështë të hejtë. Ju për freskoni këtu në hyje në kryqitet? 5 minuta dhe të hejtë. Sheshi Skënderbej duket edhe zona me lëvizjen më të madhe të njerëzve në kryqitet ditën e sotme. Në qendrën më të madhe të vaksinimit këtu në Tiran, ka ende njerëz që duket se shfryzojnë mungesën e radhës për të kryer vaksinën e tyre. Për çfarë vaksinë u regjistruat ditën e sotme? Për vaksinën kineze, vaksinën e parë. Si ndjeni për këtë vendim që morët? Jam e vonuar, duhet e kësha bërë me ko, po ashtu kam pas qa probleme dhe nuk e kam bërë në konë. Në bërritja 50.000 vaksinave të tjera CoronaVac ditën e djeshme ka bërë të mundur që njerëzit të vjojnë me dozën e tyre të dytë ose të regjistrohen për të marrë dozën e parë. Ministri Manas Eliu ka bërë të ditur tashmë se zyrtarisht fasha e vaksinimit ka zbritur në 57 vjeç. Kryeministri Rama gjithashtu ka njoftuar se sasia e dozave të vaksinave të mbërritura ka arritur në 1 milion.